Paketa 6, dhe ndoshta më e forta e sanksioneve europiane kundër agresionit rus në Ukrainë, është miratuar mbrëmë nga Kolegji i Komisionerëve. Presidentja e Komisionit, Ursula von der Leyen, pritet të paraqesë atë në Parlamentin Europian. Në mëngjesin e sotëm. Ku pritet të marrë dhe miratimin përfundimtar nga shtetet anëtare. Paketa do parashikojë embargo graduale të importave të naftës bruto nga Rusia deri në fund të vitit. Hungaria dhe Slovakia, të cilet janë shumë të varra nga karburantet ruse, nuk kanë alternativa, por kërkojnë përjashtimin e tyre nga kjo masë, ndërsa shtetet e tjera anëtare pritet të propozojnë ndryshime, secila me arsye të veta.